Deputetja demokrate Jorida Tabaku ka prezantuar në Komisionin e Veprimtarive Dynisma Ligjore. Tabaku u shpreh se ligji investimeve strategjike duhet të përmirësohet dhe kërkoi që ai të mos funksionoi pas 1 marsi 2023. Nuk ka pasur ndikim që duhet kishte në zonat e caktuara, por nga ana tjetër kemi dëgjuar për investime strategjike të dhëna për si çdo li rasti i fundit për persona të lidhur njëkohësisht edhe me sankcione në listën e sankcioneve. Por zëvendës ministri Besar Kadia po shpreh se Ministria e Financave është duke rishikuar këtë ligj, ndërsa përmendi investime të rëndësishme si ai i portit të Durrësit. Në rastin e do të bëjmë dakord që thithja e investimeve tuaja është shumë e vështirë, ky ligj ka vërtetuar që të paktën ka dhënë hapësirën ligjore, sigurinë ligjore disa investitorëve, në gjithë problematikat që ka institucionet apo të trashëguar të pronës në Shqipëri, ka dhënë incentive të duhura për të marrë përsipër për të investuar. Në komision pati diskutime dhe në lidhje me projekt ligjin për zhvillimin dhe planifikimin e territorit të vendit, pasi Tabaku kërkoi më shumë transparencë edhe në lidhje me burimet e financimit të kompanive që marrin leje ndërtimi. Ne kërkojmë që subjekti të paraqesë një raport të detajuar të ardhurave që të tregojë vlera totale e investimit sa është, sa do të mbulohet me burimet financiare të vetë kompanisë, sa do të mbulohet me kredi bankare. Kreu i Komisionit të Veprimtarive tha se çdo transaksion që kryhet me pasuritë e paluajtshme tashmë është online. I kanë të gjitha të ardhurat nga shitjet në përmjet bankës, sepse në Republikën e Shqipërisë nuk lejohet asnjë transakcion shitblerje e sot për te sistemit bankar. Tabaku ka prezentuar në Kuvendin e Shqipërisë në dhjetor të 2022-shit një paket ligjesh dhe ndryshimesh për të luftuar korrupsionin.